Qa diga? Në ku e pediku? Ka po t'gja shumën. 16 janar 2025, 10 familje dhe biznese në fshatin Bunes të Lukovës u përmbytën si pasojë e çarjes së digës së hidrocentralit të Bunecit. Uji mori para çdo gjë, por u desh ndërhyrja e policisë për largimin e banorëve që të mos regjistroheshin viktima. Kjo ngjarje ka autor dhe përgjegjësia bie mbi shoqërinë koncesionare. Ka qenë raporti i kontrollit të lartë të shtetit, që ka evidentuar shkelje të rënda në respektimin e kontratës dhe cilësinë e punimeve. Koncesionari është shoqëria Energosas. Në vitin 2008, shoqëria Agna e përfaqësuar nga administratori i saj zoti Vasil Naçi ka bler 30% të kuotave të shoqërisë Energosas. Më pas, në vitin 2014, Agna kishte më shumë se gjysmën e kapitalit, praktikisht 56% të kuotave, ndërsa pjesën tjetër e kishte ish-deputeti Vasil Gjika. Auditimi i KLSH-s ka zbuluar një skandal, i cili ka qenë i fshehur për më shumë se 15 vite. Nga verifikimi i dokumentacionit si dhe nga verifikimi në objekt, rezulton se fuqia e instaluar në Hec Sasaj është 8600 kW, referuar përcaktimeve të kontratës koncesionare. Fuqia e projektuar dhe miratuar për këtë vepër është 5500 kW. Ky devijim nga përcaktimet e kontratës përbën shkelje të drejtë për drejtë të marrëveshjes koncesionare dhe shoqërohet me problematika të natyrës teknike. E thënë më thjesht, Hec Sasaj ka instaluar më shumë fuqi se sa ishte lejuar në kontratë, duke krijuar probleme që kanë dëmtuar sistemin. Fuqia instaluar është e kaluar me 56% nga ajo që ishte miratuar në kontratë, çka do të thotë më shumë fitime për koncesionarin, ndërkohë që fshatarët e zonës nuk ishin as ujë për vaditje. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, në vazhdimsi por në mënyrë më të theksuar, gjatë vitit 2022, nga ana e koncesionarit nuk është lëshuar sasia e ujit ekologjik në rrjedhën e lumit ekzistues, duke krijuar pasoja për mjedisin, por edhe për banorët e zonës, nga mungesa e ujit për ujitje. Në konkluzionet e saj, KLSH thekson se baseni i presionit të Hec Sasaj Sarand është dëmtuar si pasojë e mos respektimit të dispozitave ligjore për realizimin e investimeve dhe mirëmbajtjen e tij. Në mënyrë të përsëritur, koncesionari nuk ka respektuar kushtet teknike të kontratës. Të gjitha shkeljet ndër vitet të koncesionarit ju faturuan banorëve të zonës, të cilëve ju përmbytën toka dhe banesa.